shtuar presionet jo parimore të faktorit ndërkombëtar lidhur me zënien në rob të 8 pjestarve të forcave sërbe, zona operative e shales të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, po merë mbështetje të fuqishme nga populli dhe nga zonat të tjera operative. Sot në këtë pjesë të Kosovës qëndruan përfaqësues të misionit verifikues të OSBE-s dhe ata amerikan. Njofton për këtë bashkëpunëtor ju në Sabit Gashi. Në studimet e epër të ushtrisë ka hyrë një konvoj përbërë prej 3 kamionës dhe 7 dipash për pjatë polisë ushtarë. Drejtimi lëvizjes së tyre ka qenë nga ushtria ka studimja e epër. Ato u kthyen rreth orës 15 në bazën e tyre. Një grup verifikatorës ndërkombëtar i përbërë nga amerikanë e anglezë qëndrojnë vazhdimisht në shalë të Bajgorës dhe mbajnë kontakt të vazhdueshëm me komandën e brigadës 141 me Huka. Ata interesohen për robrit e luftës të zënë nga UCK-ja. Atyre u sjellin ushqime dhe cigare. Sipas informatave të derisat me grupi ushtarëve të zënë rob, pavedijen e tyre ka qenë sakrifikuar nga Austria e Jugoslave me qëllim të sigurimit të pretekstit për të ndërmarë ofanziv ekskluzivisht ushtarake kundër UCK-s në shalë të Bajgorës. Grupi verifikatorëve ndërkombëtar, bashkë me kryqin e kush ndërkombëtar, kanë vizituar sot rreth orës 14:30 robrit e luftës. Njësitet e UCK-s në shalë të Bajgorës janë në gatishmëri të plotë shqiptarake për të bërë ballë çdo sulmi të mundshëm të armikut. Zonën e zonës operative të shalës po i arrin telegrame nga anëkën Kosova. Telegramet janë me përmbajtje shumë inkurajuese për luftëtarët e zonës operative të shalës. Vinë telegrame nga populli i shalës, Ortakovit, Bushtres, Mitrovicës, Drenicës e tjerë. Telegrame mbështetëse i dërgojnë zonës operative të shalës edhe komandat e zonëve operative të mbarë Kosovës, zonës operative Llaupit, Dugardinit, Drenicës e tjerë. Në telegramen e zonës operative të Drenicës thuhet: jemi me ju, mos ju nështroni presionit të paskrupull të faktorit ndërkombëtar. Drenicën do t'a keni mbështetje të fortë. Enz janë civilit e parmatosë shqiptar që po i kidnapon Serbia para syve të vëzhgullëve ndërkombëtar dhe jo ushtarët okupatorët armatosur deri në dhëmbë. Ata janë robër lufte. Morali i ushtarëve tanë është i lartë dhe do të shërbej ku të ketë nevoja dheu, prandaj do të shërbej edhe në shalë. Mosu përkulli, përshëndetje luftarake, zona operative të Drenicës. Në telegramin për krasë të zonës operative të shalës nga zona operative Dugazinit thuhet: jemi me ju, shantazhet dhe presionit nuk në friksoj. Kur shqiptarët civil zihen e mbahen peng, kjo nuk i bën as pak përshtypje misionit verifikator të OSBE-s dhe bazës e tyre. Kur ushtarët tanë zënë robër ushtarë okupator, i quajnë belgje. Para këtyre përshtypjeve nuk do të lëshojmë be. Ta mbajmë dinitetin e ushtrisë tonë të lavdishme. Morali ushtarëve tanë është rritur shumë nga qëndrimi i papërkullur i juaj, prandaj mbahuni të pamposhtër. Ndihma jonë nuk do të mungoj. Përshëndetje luftarake, zona operative e Dugazinit. Në telegramin përshëndetës dhe inkurajues të zonës operative të Llaupit dërguar zonës operative të shalës, thuhet: këto dit, pas zënjes rob të 8 ushtarëve të pushtuesve, zona juaj i është nënshtruar një presionit jashtëzakonshëm ndërkombëtar për lirimin e tyre. Lirisht mund të thuhet se gjatë këtyre ditëve ishit në qendër të opinionit ndërkombëtar dhe atij kombëtar. Mirë po, ju me një dinitet të shkëlqyer, jeni duke i bërë vallë këtyre presioneve ju parimore të faktorit ndërkombëtar që të zënit rrëp të lirohen pa kushte dhe ju po i përmbani me vendosmëri vendimeve që po i merr shtabi i përgjithshëm i ushtrisë krijimtare të Kosovës rreth këtij problemi. Me qëndresën e juaj, gjithashtu po i tregoni edhe pushtuesit se nuk friksoheni nga kërcënimet e tij dhe se të gatshëm prisni të gjitha sulmet e ofanzivës të tij. Presioni që po bën faktori ndërkombëtar, themi se është jo parimor, sepse me qindra dhe mijëra shqiptarë deri më sot janë kidnapuar, arrestuar dhe zënë rob, ndërsa faktori ndërkombëtar nuk është mrekosur fare për këtë çështje. Ata rreth kësaj çështje janë duke motur me kushte të ndryshme. Pra, duke marrë parasysh edhe këto fakte, qendresa juaj merr përmasa madhështore. Jeni bërë këto ditë qendra e krenarisë kombëtare. Ju lum, mbahuni. Komanda e zonës operative të Llaupit.